Në numrin e ri të revistës newsbomb.al do të lexoni Piramidat që porënojnë të varfrit, një investigim i plot mbi kompanitë e mikrokredive që zhvasin të pamundurit. Kreditorve me vlera qesharake u janë zhvatur shtëpit. Beteja për Butrintin, pritet vendimi i gjykatës kushtetuese, e kërkojnë shqiptaro-amerikanët, por UNESCO është prehur kundër. Kush do të fitojë në duelin për mbrojtjen e trashëgimisë? Zana Shyteriqi, profesoresha e muzikës, bën skanerin e festivalit të 62-të në RTSH, si u përgjigjet kritikëve për vlerësimet e dhëna nga juria. Sali Berisha, rënja e një miti në politik, a do të mund të rikthehet i shkreu i PD-s për frymëzim të opozitës? Vrasësit e Bedrie Lokës, dosja e plot për vdekjen e 41 vjeçares, nën e tre fëmijëve pas hapjes e një adrese false TikTok-u, të gjitha akuzat për ish bashkëshortin që e dhunonte. Enia Karakaçi, administratori i RIOSHE, bën bilancin e 6 muajve të parë, kemi rritur pagat, promovuam ekspertët, do të vazhdojmë investimet. Helidon Haliti, piktori i pushtuar nga ngjyra dhe liria, a ka një recetë të caktuar apo e sheh artin si një udhtim instinktiv? Historia e dasmave shqiptare dhe traditat nga vitet 900, nga martesa me prik tek vrasjet për tradhti dhe lufta për të ndryshuar zakonet në kohën e komunizmit. Kombinati i tekstileve Stalin, ndërmarrja që veshin shqiptarët e zhveshur nga skamja në kujtimet e ish-punëtorëve e drejtuesve. Abono në revistën newsbomb.al tek posta shqiptare ose në redaksi në numrin e telefonit 069 67 32 020.